Mirë mjës, jemi e përsëri së bashku në emisionin ton koa për të zgjuar. Si gjithmonë në filim, ju njoj me tituit në faqet e para të gazetave të përdishme të atyri që mëmri në studion ton gjdo me njës. Gazeta Panorama, si e tituit Kompensimi, lista me ish pronarët që ndajnë fondin 4 miliard. Vendimi i qeverisë, lista me njëmi emra në Tiran dhe Shkodër, Vlorë, Durës, Lejsh, Kavaj dhe Sarandë të shpransuar për efekt legalizimi. Fluturimet me qartër të ramës. Partia Socialiste rëzon nismën për Komisionin e Timor në daj Kryeministrit, konferenca e Kryetarve kundër nismës së Partijisë Demokratike. Korupcionin në zyrat e shtetit. Zyrtari Finansave firmosi për 480 milion lek edhe pse e dinte se pagesa ishte kryer. Dosja. Hetimi për sekretarin e përgjishëm të financëve Arlin Gjokutej, drejtorin Fatmir Hoxha dhe përmbaruesin Alban Rulli. Kreu i partisë Liris, ike e qeles të partia socialiste, i Lir Meta, Rilindja do ketë zero bashki për qarku në shkodrës. Ministria e Arsimit, nga klasat kolektive të largimi të ringë, ku shi bën bilancin. Deputeti i partisë demokratike, Sula, Bashkimin e Partisë Demokratike e ka në dorë Sali Berisha, të ndarë fiton Rama. Një opinion nga Artan Fuga titullohet Dritana Bazovic mbi globalizimin, shfar politika shqiptare në Balkan. Nga Gelanda Shkurtej, kultura komtare dhe vlaj i madhë. Mbledhja urgjente pasapje sa ambasadeve në 1990-ën, me pjesën e reakcionit shkoj e dhe kadareja, Fjala e Ramiz Aliz në byron politike janë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, zyrtarët e qeverisë shkelën ligjin. I dhanë 430.000 euro biznesmenit. Dosja zbardhet skema. Ilir Thanës ju kaluan 28 milion si ish pronar. Hetimi i prokurorisë Sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Financave Arlind Gjokutaj ishte në dieni të kalimit të parave duke shpërdoruar detyrën. Drejtësia nuk mund të heshtë. Aferat e zyrtarëve të qeverisë, analisti Rama luan me popullin, nuk përmbarojnë skandale. Gencë zburimi komenton në News 24 korupcionin dhe grabitjen e lidhur me Ministrin e Finansave. Aleksandr Biberaj, Alibejaj i shërben Edi Ramës. Partia Demokratike duhet jetë e bashkuar. Regjimi rëzohet me mos bindje civile. Antari Kshilit Komtar, përja shtimi i deputetve nuk është tagër i ti. Opozita, a rezikojt shkodra pasike sa agron Meta, në 6 mars, Berisha ishqepi të gjithë. Nga Lutfi Dervishi, po të topinë një ditës me titull Vdekja e në sheshit në paraburgim, 28 orë së rëllatje. Nga Roland Tasho, për karigen që priti 22 vite. Refuzimi, Rusia kërkon ekstradimin e Rusës që u kap në Gramsh. Ministria Drejtsisi dërzon prokurorisë Elbasan dokumentin zyrtar. Vendimi, emigruan ilegalisht legalisht drejt Britanisë më madhe, deportohen 20 shqiptarë pritet të mbri qarteri i dytë. Ndërtimet pa leje, prënarët që marim parat kompensimit, listat e reja, emrat, ishtë të përndjekurit, lista e reja me emrat e 1500 përfituesve, si të përfitoni, janë tituj të faqës së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf në faqen e parë titujt të spitale drejt privatizimit, ja dinakria e manastiriliut me atë që quet autonomi dhe bordet, Pas ligjit për privatizimet e universiteteve, edhe spitalet publike do të globërojnë nga kuqedrat e partneritetit publik privat. Në përmjet autonomis spitalore, ose thënë më drejt për drejt, privatizimi spitaleve. Me këta autonomi, mira pacient dori në lista pritje, pasi prioritet do kënë trajtimet me para në dorë në arkat e spitaleve të milionerve edhepse qytetarët paguajnë 150 milion euro në vit për sigurime shëndetsore dhe 80 milion euro për spitalet dhe pagat me futjen e bordeve dhe sistemin të privatizimi spitaleve ose ndryshështë të në pis, qytetarëve të thjesht do të duhet me pakta një vit për të ardhur radha për operacion. Media Amerikane Shqipëria është narkoshtet, korupcioni lullëzon nga patronazhizmi, Sistemi aktual qeverisës është i kalbur, sepse njerëzit përdorin partin për të gjetur një vend pune në shtet, edhe pse nuk janë profesionistë, duke përdorur pozicionin e tyre si kamuflazh për aktivitete të paligjshme. Një raport i Departamentit Amerikan të Shtetit e përshkroi Shqipërinë si vendin e korrupsionit të shfrenuar, institucioneve të dobta ligjore, qeveritare dhe kontroleve të dobta kufitare, me trafikun e drogës, evazionin fiskal, kontrabandën dhe trafikun e qenieve njerëzore. Gjykata shpëton nderin e vettingut. Struktura e posaçme antikorrupsion kërkoi 1.6 vite burg për çiftën, pasi pranoi gjykim të shkurtuar. Apeli e shpall të pafajshme. Komiteti Helsinkit, hetimet për vdekin në qeli të sheshit po zvariten. Opozita, dyshime për vrasje nga mafia inceneratorve. Hakerat rëzuan shtetin. Mirlinda e Akshit, agjensis komtar e shërbimit informacionit, e gjunjëzuar nga sulmet kibernetike, i e 1.7 miljard lek nga taksat e qytetarve për reklamimin e i Albania. Politik dhe aktualitet, Veliaj, mazhoranca do të fitoj të pes bashkit e qarkut më të madhë. Lëvizje në partin demokratike, nisin procedurat për shkarkimin e nkelej Dalibejajt. Ilir Meta, qeveria 500 milion euro borgjë për të finansuar skandalet. Zgjedhjet e 14 majt, Komisioni Qenori Zgjedhjeve ndan danë zonët mes mazhorancës dhe opozitës. Aktualitet, Bujar Qesja, Personalizimi historisë të teatrit Aleksandr Mojësiu dëmton në teatrin dhe kulturën dursake. Doktor Zekri Palushi, 25% të tumoreve të gjokësit nuk janë kancer. Dosje dhe histori, ishi burgosur i qela, revolta e spacit, listat e operativit, poshtërimi nga feqori dhe si u fut në qeli kitare e vache Qlirim Hoxha, dy ditët më të vështira si gazetar gjatë tragedive. Një opinion nga Damian Gjiknuri titullohet Transformimi i Elbasanit. Nga hykmet zane, shokjata qamëria në inegzistencen e saj pas 32 vitesh. Në brësit gazetës Telegraf, sot është suplementi pena shqiptare. Flutura Açka, ta mëllësh vitin 2022 me njërës të bukur. Gjëzim Zilja, Aisheja, Luan Rama, Frutat e Omerit, Agron Tufa, Shfaqe Anve Mëtëmira. Martin Camaj, poeti i etnis dhe shpirtit shqiptar. Guljen Radoja, na ishte një herë Petronini Luarasi. Vat Koreshi, mos mirë Agim Bajrami, Nostalgi dëbore. Eva Gjoni, të jemi bashk. Vangjur Saro, kokre e grurit. Mitrush Kuteli, lumi i madh. Adriana Dizdari, pema e jetës. Fato Sarapi, ti do më dashurosh pa tjetër. Elpjona Luka, libri i një vitit të ri po e nga një numër i marë dhe autorës bëtojë në brëndësitë të gazetës Telegraf, emrat e, e tyre shpallosen që në faqen e parë të kësaj gazete. Gazeta Fjalla në faqen e partit të i të lëvizjet, Alibejaj po bie si kryetarë grupi, shtrëngon fort vullën. të vullën. Kryetarit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike në kelejt Alibejaj po i rizikohet posti, pasi edhe disa deputet që e kanë bështetur dhe litani po i dalin kunder. Alibeja i reagoj dje duke teksuar disa herë se unë jam drejtu e si i partiz demokratike pas shkëputje së lurëzim bashës. Në ditët në vijim, pritët që Ervin Saljani të tentojë zyrtarizimi si kreu i grupit parlamentar të partiz demokratike edhe me nëzitjen e Berishës. Zgjedhjet e 2014. Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve ndalon qeverin për joshje elektorati. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po bëhet gati të hyjë në zgjedhjet e 14 majit, duke mbajtur qeverinë nën kontroll me vendime dhe me aktivitet që joshin elektoratin. Po ashtu Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka kërkuar para qeverisë për të kryer votimin dhe numërimin elektronik. Nga ana tjetër, kreu i saj Lirian Celibashi la të kuptohej se zyrtarisht, si drejtues të Partisë Demokratike, një e përfaqësuesit e Lulzim Bashës një opinion nga Leonard Vejzi mban titullin Shqiptarët, ky popull pa lugë pirun floriri. Zgjedhjet me ta mburret me forcën e Berishës në Shkodër. Rajoni Kurti, asociacioni mund të adresohet në marrëveshjen finale. Trend, ajo trem martesa, ja si quhet fobia nga e cila po vuani. Shtat që mund të bëjmë çdo natë për të jetuar më gjatë. Janë titujt faqe të faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita që me titullin Apo zgjohet drejtësia? Kjo Këp, pëtje është titullin një analize nga Bedri Islami. Koha kur Kryeministri vriste në mes të tiranës dhe shduk të prova, ka ikur, por luksi i babzis dhe vilat e politikanve janë ende aty. Qfar pëndodhë realisht me institucionet e drejtsis? Shenjat shprezdhënse të kove të fundit, si e mbampenge djeshmi atë ardhmen, dhe i një këshile vjetër për prokurorët dhe gjukatë e të rinjë. Të mos e Ismail Qemali në shtitulli një analize nga Fatos Tarifa, dy foto dhe një apel publik, një shtatore në përmasat të padenja për njeri në njerëzit më të shquar të kombit dhe fati Ismail Qemalit në kujtesën ton kolektive. Nga e dona Lukacej, nuk i konkurem do të skiftera valtar e vipa, letrat e lexuesve, Zamira Durda, të gjithë të heshturit janë me ty. Vargjet nga arkiva e gazetës Dita, vargjet e Arben Dukës, ky ishte gabimi më i madh i Enver Hoxhës, sipas poetit të ndier Arben Duka. Procedura si do të vlerësohen dhe rivlerësohen testet e maturës 2023. Skema e korrigjimit dhe afatet njoftohen në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot Ilir Meta jashtë politikës. Partia Socialiste kërkon zbardhje në dosje së spionit i më. Socialistët strategji për të përjashtuar nga zgjedhjet e 14 majit. Ilir Meta lobing për kushuririn e ti që të kap grupin parlamentar të partijës demokratike, shpërthe në sulme dhe agron qelës dhe kërcenon ramën. Sali Berisha, kërcenime dhe shpërblime për të marë partijën demokratike. Ja pazaret e fsheta të krye foltoristit për të ricikluar Ervin Saljanin. Skandali i madh, politikan dhe zyrtar të lartë të përfshirë në korupcion, në betejat në arbitraj nga avokatura e shtetit, ja pazaret e fsheta në gjyqet që ka humbur Shqipria dhe skema që përdorin për të vjedhur miliona euro. Ja sa le ka lën gjyqeve shteti Shqiptar, Shqipëria rezikon të paguaj mi 425 milion euro. Nisë gjuetia ndaj të korruptuarve, Rama, urdhër kërëve të lartë të policisë, të godasit zyrtarët e përfshirë në korupcion dhe pastrim parash. Gjyqi për vullën e Partisë Demokratike. apeli refuzon kërkesën e grupit të Alibeajt për përjashtimin e gjyqtarës Irida Kacerja. Reagonash për Sali Berisha, kërcënon gjyqtarët dhe Komisioni Qëndror të Zgjedhjeve. Alibeajt sfidon Berishën, ja bënd të qartë se kryetari Partisë Demokratike është aji, e akuzon se kërkon partin për halet e ti dhe ka 30 vite që bashkëpunon me ramën. Hidet shorti në Komisioni Qëndorë të Zgjedeve për Zgjedejt e 14 maj. Komisioni Zonalit të Administrimi Zgjedor me numër qift do t'i drejtoj partijet socialiste. Partia demokratike merato me numër tek. Celibashi paralemron votim elektronik në dy bashki të mdha. Komenda dhe analiz, në këtë rubrik nga Piro Prifti dhe shkrimi gazetari investigative apo lafazanëri investigative. Nga skënder Kapiti, Idioti Modern, nga Luan Kurti, kapitalizmi paranojak me varfërin si produkt. Rajon dhe bot, 6 muaj, 3 hapa dhe 2 metoda. Zbulot planit detajuar i shtetet dhe bashkohet Amerikës dhe bashkimit e Europian për një marveshje finalen në nërmjet Beogradit dhe Prishtinës, hynë në lojë sërish përpozimi Franco-Gjerman. Gati të plas lufta civile në Rusi, dyshje e rezikshme e Kremlinit njësë përgatitin e planit për t'i prerë kokën Vladimir Putinit. Hidhe në erë të gjitha planet e Putinit, ja prapaskenat e emërimit të Gerasimov si komandanti forcave ruse në Ukrajinë. Pse Moska e zgjodhi për sëri dhe kush ishin kundërshtarët e ti? Tajvani terrorizohet, nga, një, terrorizohet një pushtimi detar nga Kina, avion dhe luftanije drejt ishullit, dzijin ping përgatit ushtrin për luft, ngrijen tensionet në paqësor, janë tituj të së partë të gazetës sot. Gazeta Panorama Sport në faqën e partë titujt, Partizani gjenë mes fësharë, i osa vlaznia merë pikë, Demat marin Sabit Bilalin, Kolela, titullin e kam fituar edhe gjasht muaj pa o paguar. Rinis Superiorja, trajnjeri shkodranve, as një përplasje me lojtarët. Revolucioni kampionve, Kalaku rikthejë të Teuta, Lushkja, Tirana mbron titullin. Shehi, kujdes lachin, duen përforcime në Virjoret, kuksi, Kantier, dy reparte. Veriorët, kuksi kantjerë, vinë dy lojtarë dhe ikën kote. Trajmeri kuqezi Silvino, askus nuk mund të talet me komtare. Ministra, stadiumet e reja, qendra biznesi. Investimet në Tiran, durës, korës dhe vlorë. Kushi, duham një koncept tjetër ekonomik. Kategoria e parë, beslidhja mbushet me brazilian. Canka, mesaj lushnjës. Napoli juve, sot ora 20.25. Alegri, kunj Napolit. Spaleti, po nuk fitoj me aq miliona, Në grumullim, Pioli dënon Milanin, tonali, kthejemi fuqishëm. Vlerësimet, Inter i qënë dëm 100 milion, shpëton vetëm Aslani. Kupa e mbretit, Ter Shtegen, heroj barqës, klasike në finale. Përgjimet, Mesi, një mi kanalesh, tjetër skandal në Spanjë, janë tituj të faqës e partë të gazetës Panorama Sport. Rikëthejemi sërish në faqën e partë të gazetës Panorama, ku veqojnë tituj kompensimi. Lista me ishpronare që ndajnë fondin 4 miliard. Vendimi qeveris. Lista me njëmi emra në Tiran, Shkodër, Vlorë, Durës, Lejsh, Kavaj dhe Sarand. Të shpronsuar për efekt legalizimi. Fluturimet me qartër të ramës, Partia Socialiste rëzon nismën për komision hetimor ndaj kryeministrit. konferenca e kryetarve kundër nismën së partis demokratike. Korupcioni në zyrat e shtetit zyrtari i financave firmosi për 480 milion lek, edhe pse e dinte se pagesa ishte kryer. Dosja, hetimi për sekretarin e përgjishëm të financave Arlin Gjokutej, drejtorin Fatmir Hoxha dhe përmbaruesin Alban Rulli. Kreu i partisë të liris, Ilir Meta, i ke qelës të partijës socialiste, Rilindja do ketë zero bashki për qarkon e shkodrës. Ministri Arsimit, nga klasat kolektive të lërgimi i të rinjve, ku shi bën bilansin. Deputeti Partisë Demokratike, Sula, bashkimin e Partisë Demokratike e ka në dorë Sali Berisha, të ndarë fiton rama. Një opinion nga Artan Fuga mba titullin Dritana Bazovic, mbi globalizimin, qëfar politike shqiptare në Balkan, nga Gelanda Shkurtej, kultura komtare dhe vlaj i madhë, Mbledhja urgjente pas hapjes së ambasadave në 1990-ën. Me pjesën e reaksionit shkoi edhe Kadareja. Fjala e Ramizalis në byron politike. Jan titujt e faqes së parë të gazetës Panorama dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të faqe para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes.